Kurse në pjesën e fillim, po, ai që duhet rokiti. Po. Kurse pjesa në fillim, po, ishin gjithë gardistët të cilët zoti Noka deklaroi se janë duke zbatuar urdhra të kundralishëm, pasi nuk lejojnë që deputetët e opozitës të hynë brenda kuvendit të Shqipërisë, pasi ata pretendojnë se përjashtimet që kanë marrë nga sekretariati i etikës janë abuzive, pasi kanë të drejtën e tyre si deputet për të protestuar për diçka të cilën e cilësojnë të kundralishme, sa i përket kërkesës së tyre për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare apo respektimin e vullnetit së shumicës së deputetëve të opozitës për të pasur anëtarët e tyre në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore. Dhe për këtë arsye ditën e sotme zoti Noka numrit shtuar të gardistëve ju përgjigj me miell, por sikundër edhe sekretarit të përgjithshëm të kuvendit të Shqipërisë, zotit Gens Gjonçaj. Të paktën kjo është situata deri tanishme, ndërkohë që deputetë të tjerë të opozitës, pra të grupimit Bardhi Berisha, disa të cilët janë nuk janë të përjashtuar, kanë hyrë brenda seancës plenare ku aty pritet të kenë dhe të tentojnë bllokimin e seancës, ku e thash ditën e sotme, pritet të kalohet një vendim i cili pritet të kundërshtohet fort dhe në fakt u kundërshtua edhe nga zoti Sula, Dashnor Sula, i cili kishte zgjetur një formë të tillë të protestës për të bllokuar ose për të kundërshtuar kthimin e lojërave të fatit që janë bastet online në rastin konkret. Pa. Vjojmë të jemi drejt për drejt, po shikonim deri në këtë çast te Nokën dhe Bardhin, pranë njëri tjetri duke biseduar, shohim Vokshin, deputetin Albati. Është kjo pra situata ndërruar shikues, ka patur një moment me miell, siç e pat edhe pak më parë. Zoti Sula ka folur për gazetarët e ndoqët, ndërkohë vjoj të jem edhe me Osman Stafën drejt për drejt për të parë se çfarë po ndodh. Në ditën e seancave plenare, një tjetër e ente që shkon kështu, por që me një përforcim ndryshe nga garda, siç theksoi edhe Osmani, ndryshe nga të gjithë herët e tjera, pra dy kordone të vendosura. Po presin tani apo jo, Osman? Në fakt po, ende nuk ka nisur zyrtarisht seanca plenare, ndërkohë që un kam siguruar dhe pamje brenda seancës së kuvendit, ku duket që numri i deputetëve të opozitës të cilët ndodhen seancë është vërtet i pakët. Flasi grupimi Bardhi Berisha, pa çka se shumë pak kanë mbetur pa u përjashtuar nga sekretariati i etikës si pasojë e veprimeve tyre, të cilat grupi parlamentar i Partisë Socialiste i ka cilësuar jo të drejta, abuzive dhe bllokuese për punimet e kuvendit. Për këtë arsye ka marrë edhe masat përjashtuese ndaj shumicës së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të cilët janë duke qëndruar pra përpara oborrit të kuvendit të Shqipërisë, pa çka se ndryshe nga ditët e tjera ku kanë tentuar përplasje fizike me gardistët, pa ka tentuar të hyjnë nga ana tjetër, gardistët janë bërë barrikadit, në sotme nuk kemi parë temi përplasje të shumta përveç se tentativave të fillimit për të hyrë brenda nuk u lejuan dhe më pas zoti Noka ju përgjigj kësaj situate me miell, pra duke i hedhur miell jo vetëm gardistëve të cilët qëndrojnë si barrikad të përforcuar në hyrje të kuvendit të Shqipërisë, por edhe sekretarit përgjithshëm të kuvendit zotit Gensi Gjonçaj. Paktën kjo është situata, ndërkohë që pritet që të nisë edhe një tjetër betejë me fillimin e seancës zyrtare normale në brenda, pra seancës plenare. Po, ja, shohim pamjet që ke dërguar, Osman, po i shohim momentalisht në ekran. Dhe aty ka një barikadë. Po, janë të pakët. Po, dhe aty ka një barikadë gardistësh. Po, e shohim. Shohim Sulën, janë të pakët deputetët, ndërkohë që por nuk është se shohim ministrat që deputetet kanë mbritur, Osman, dhe nuk e di vetë në këto momente, deri në këto momente, a kanë mbritur kryeministri apo ministrat tjerë, nga çfarë mund të kesh parë? Të paktën ende nuk ka nisur zyrtarisht seanca plenare, duke qenë se në orën 10 do duhet të nisë. Kemi parë disa ministrat të cilët kanë hyrë brenda sallës kuvendit të Shqipërisë, por me njerës apo afrohet ora e nisjes, pa tjetër që zonja Nikolas bashku me ministra, deputetet e Partisë Socialiste, zënë vëndet e tyre për të nisur seancën, ku e thash ditën e sotme ka një sër ligjesh të rëndësishme për të kaluar të paktën dhe ai që pritet këtë debat lidhet me projekt ligjin që lidhet me kthimin e basteve online. Do të thash momenti për t'ju përgjigjur pyetjes time tani, Osman, duke qenë se është një moment që është qetësi, po pritet, dhe nga ana tjetër për të kthyer syt pak pas edhe me gjithë aksion të opozitës, që gjithkusht prej tyre shprehet se do të vijojë dhe do të përshkallëzohet
me skenar të mënyrave të ndryshme që nuk i bëjnë me dije për shkak të diskrecionit tyre. Në fakt, format e protestës, sipas burimeve të mia, ato më tash pa nëse do vendosen zbatim, pa. Janë ajo e grevës së urisë ose ngujimit në kuvendin e Shqipërisë dhe sipas patjetër informacioneve që kanë shprehur gatishmërinë 6 deputetë të opozitës të grupit Bardhi Berisha, të cilët janë të gatshëm të hyjnë në grevë urie të menjëhershme. Cilët janë? Të paktën kjo është forma më ekstreme që